Gjukata e Durësit ka mbyllur gjukimin për dosjen 339. Prokuroria e përfaqësuar nga Frim Sheu ka kërkuar dënim me burg dhe gjukata ka vendosur të shpallë të pandeurit fajtor për akuzat. Janë dënuar me burg 21 komisionerët e Shijakut për akuzat e krimeve zgjedhore të zgjedhjeve të vitit 2017. Ndërko, disa prit të pandeurve kanë pranuar fajnë duke përfituar ullje me një të tretën e dënimit. Të gjithë të tjerët janë dënuar me 3 vjetë e qëllërije dhe ju mbetën 2 vjetë dënim nga gjukimi shkurtuar. Përveç të dënimit me burg, e dursit ka vendosur të dënoje dhe me heqen e të trejtës e ushtrimit të funksionove publike për 5 vjetë të gjithë ish komisionere. 21 komisionere të përfshirë të partive kryesore dhe më të vogla, Parti Socialiste, Parti Demokratike, Levitje Socialiste për Integrim dhe Parti Republikane. Një mdjet nga komisionerët janë në Burg, 8 në Arestopie dhe 3 po etohen me masën detyrim pareqitje. Jetuar i 22 është një qytetar që akuzohet se ka votuar në emër të personave dhe tjerë që i kanë qënë në emër Grim dhe jonë në Shqipëri.